Deputeti Partisë Demokratike Oert Bylykbashi, shoqëruar nga profesuesi ligjor Ivi Kaso dhe juristi Fran Cënuri, u paraqitë në SPAK për të depozituar një kallëzim penal për platformën Aktivisti. Padia penale nuk u depozitua, pasi sipas procedurës, kallëzimet duhet të dërgohen me postë më pas prokurorët, marrin dosje në dorëzim nga sekretaria. Deputeti Oert Bylykbashi tha se të paditur janë nga kryeministri e deri tek drejtuesit e çdo institucioni qendror dhe vendor që kanë detyruar punojësit e tyre të instalojnë aplikacionin. Erdhëm në emër të Partisë Demokratike për të dorëzuar në SPAK sot kallëzimin penal për aplikacionin aktivist Parti Socialiste, përmjet të cilit neve kallëzojmë Edi Ramën, kryeministër, ministrat, zyrtarët e lartë Parti Socialiste, të gjithë drejtuesit e bashkive dhe institucioneve që në mënyrë kriminal duke përdorur një aplikacion qartazi në shkelje të gjitha rregullave, në shkelje të ligjit, kodit penal, dhe qartazi edhe në shkelje të që ato që janë rekomandime prioritare të OSBO-dirit, kanë nëpërmjet veprimeve të tyre kanë konsumuar pothuajse të gjithë kapitullin e krimeve zgjedhore në kodin penal. Erdhëm sot këtu në SPAK për ta dorëzuar, për fat keq SPAK-u nuk e mori dorë. Kanë vendosur procedura burokratike që refuzojnë që ne si dorëzojmë drejt për drejt. Gjithsesi ne do të ndjekim më tej ky kallëzim dorëzohet sot patjetër. Ne kemi dorëzuar provat që kemi në dispozicion. Më sigurisht më pas është barra e prokurorisë të tojë më thellë dhe të gjej provat të tjera dhe sigurisht të gjej të vërë para përgjegjësisë penale jo vetëm ata që kemi kallëzuar, por të gjithë personat e tjerë të cilët gjatë hetimit do të dalin me përgjegjësi penale në lidhje me këtë skemë masive manipulimi, jo thjesht rezultati zgjedhor, është manipulimi të vullnetit të lirë të zgjedhësve. E tërë administrata është në një presion kriminal për të ndikuar në procesin zgjedhor dhe në votën e tyre. Para godinës së prokurorisë së posaçme, Oert Bylykbashi bëri thirrje SPAK të gjej vullnetin dhe të vendos para përgjegjësisë përgjegjësit. Ne kërkojmë që nëpërmjet veprimit energjik të SPAK, nëse do të gjej vullnetin, të ndalet dhe të vijnë përpara përgjegjësisë të gjithë këta individë që po dhunojnë sot të drejtat e shtetit shqiptar, të drejtat e zgjedhësve. Nga ana tjetër, përfaqësuesit e Partisë Socialiste të pyetur nga mediat kanë thënë se aplikacioni shërben për të promovuar punën e gazetarëve, por kritikët thonë se në listën e përdoruesve bënin pjesë zyrtarët të drejtësisë, policisë, por edhe drejtues të institucioneve.